Sa i përket sezonit turistik në vend, do të diskutojmë më gjatë, por ndërkohë do të zhvendosemi në Gjirokastër, aty ku kolegu Blerim Kore na jep më tepër detaje sa i përket turizmit, turistëve që frekuentojnë qytetin e Gurt. Kore, faleminderit që jemi ne. A ka patur një numër të lartë të turistëve në këtë periudhë ku jemi fill pak ditë pas vdekjes së Kadares dhe mbase ka patur jehon edhe ikja e tij dhe ka shtuar interesin e qytetarëve dhe turistëve vendas dhe të huaj për të parë Gjirokastrën, por edhe shtëpinë muzeut të tij. Aktualisht në mënyrë simbolike janë zhvendosur në pjesën e poshtme të qytetit, janë rastet e pakta kur lidhet live i bëjnë në pjesën e poshtme të qytetit, pra nëse do themi në pjesën moderne dhe jo më kot, siç e shikoni pas krave të mi është një rulo, është një kamper turistik i cili ka gjetur mënyrën të parkohet në përgjatë bulevardit kryesor të lagjes 18 shtatori në një vend parkimi të rregullt. Pra kuptohet që në këtë mënyrë tashmë është i lartë interesi turistëve për të vizituar qytetin e Gjirokastrës. Turistë kemi jo vetëm në pjesën e sipërme të qytetit, por edhe në pjesën moderne. Mund themi se sipas statistikave gjatë muajit qershor kanë qenë 32.000 turistë vendas të huaj, të cilët kanë vizituar qytetin e Gjirokastrës. Gjatë javës së parë të korrikut kemi një rënje të numrit krahasuar me periudhën paraardhëse, por jo me vitin e kaluar. Pra krahasuar me vitin me periudhën paraardhëse, pra me muajin qershor, kemi një rënje të numrit të turistëve, një rënje të lehtë. Megjithatë, unë kam kontaktuar vazhdimisht me përfaqësues të subjekteve akomoduese, shërbimeve turistike, të cilët më kanë shprehur shpresplot se në periudhën e vazhdim pritet sërish një ringritje e interesit për të vizituar qytetin e Gjirokastrës. Kuptohet që Gjirokastra në këtë periudhë ofron turizmin kulturor dhe më i preferuar ndoshta është dhe turizmi në Bregdet. Megjithatë, Gjirokastra ka çfarë të tregojë, ashtu siç e theksuat edhe juve, disa ditë pas, domethënë ditët pas darjes nga jeta të shkrimtarit të minjor Ismail Kadare, kemi pasur një rritje të interesit kryesisht në muzeun Kadare. Ne kemi përcjellë nëpërmjet materialeve që kemi transmetuar në televizionin ton, ku ka qenë interesimi turistëve vendas të huaj, interesimi turistëve nga Kosova, nga Franca, nga vende të ndryshme të botës për të njohur me jetën dhe krijimtarinë e shkrimtarit ton të madh. Pra, kuptohet që në këtë mënyrë Kadarea vazhdon ta rikthejë sërish vëmendjen e turistëve. Tashmë është një emër i njohur dhe ashtu siç tham, vërtet u largua njeriu, po ngeli vepra dhe kontributi që Kadarea ka dhënë për Gjirokastrën dhe sërish turistët vazhdojnë ta kenë një magnet tërheqës krijimtarinë e tij letrare dhe aq më tepër muzeun Kadaresht i përshtatur dhe i vendosur në shtëpinë e lindjes në Gjirokastër. Pra, cila është tipologjia e turistëve që zbarkojnë në Gjirokastër? Çfarë tipologji? Janë turistë që vinë një ditë, janë turistë që shohin disa ditë pjesë të ndryshme të qytetit. Si është kategorizimi i tyre? Kemi një rritje të interesit të turistëve për të qëndruar në Gjirokastër. Pra nuk kemi pjesa më e madhe vazhdon të preferojnë një ose dy ditë. Megjithatë kemi një tendencë që qëndrimi në Gjirokastër zgjatet 3 deri në 4 ditë dhe kjo vërehet kryesisht në kapacitetet akomoduese në zonën historike po edhe në rrethina. Tashmë kemi bujtina mjaft cilësore për sa i përket turizmit familjar në zonën e lungjërisë, zonën e Cepos, zonën e Antigones, ku ndërtohen nëse do ta shtrija më tej jashtë territorit të bashkisë Gjirokastrës. Kemi në Libohov, kemi në Drop, kemi në Tepelen, kemi në Përmet. Pra turizmi familjar gjithmonë është dhe më i zhvilluar dhe kapacitetet akomoduese gjithmonë vijnë duke u shtuar. Kryesisht për sa i përket turistëve, janë pikërisht turistët që preferojnë elementët dhe turizmit karakteristik dhe të elementët të turizmit kulturor. Kemi turist nga Italia, kemi turist nga Spanja, kemi turist nga Greqia, Gjermania, Anglia, Britania, kemi turist nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Kanadaja, kemi turist nga Australia. Pra Gjirokastra është një markë e njohur në turizmin ndërkombëtar. Atë që doja të theksoja është që nuk e masim vetëm në pikun e sezonit të verë. Gjirokastra ka tashmë turizëm gjithvjetor. Pra nga janari deri në dhjetor Gjirokastra mirëpret turistët. Dhe tashmë turizmi është kryer në sektorin prioritar të zhvillimit të ekonomisë lokale, që synon punësimin, synon përshtatjen e elementit e kërkuesve të rinj në tregun e punës. Pra turizmi tashmë është promotori i ekonomisë lokale, megjithatë me specifikën e vet që Gjirokastra ka turizëm të trashëgimisë kulturore. Pra njeriu që vjen në Gjirokastër, turisti që vjen në Gjirokastër kërkon të kalojë disa ditë, kërkon të kalojë, më falni, ndjes të kalojë disa ditë dhe të njihet me vlerat e trashëgimisë kulturore, me banesat karakteristike, me muzeet që ka Gjirokastra, krahas muzeut Kadare, kemi muzeun etnografik, kemi muzeun e armëve të vendosur në Kalanë e Gjirokastrës, kemi tunelin e luftës së ftohtë, kemi disa muze private, siç është Misma për të çelur, tashmë është çelur muzeu Iso Polifonis, që është një muze privat, kemi ambiente shtëpi karakteristike të përshtatura në formë muzeale, kemi banesën e Skëndulajve, banesën e Zekatëve, kompleksin muzeal të pazarit karakteristik. Pra është një turist specifik që njihet me vlerat e trashëgimisë kulturore dhe tashmë Gjirokastra vazhdon të mirëpres këtë turist dhe në periudhën e verës, këtë grup, këtë target turistik. Faleminderit për gjitha detajet për Gjirokastrën.